Mbi 25 milion euro është borxhi total që kanë konsumatorët ndaj kompanisë rajonale të ujësillësit Prishtina. Ndonse muaj më parë, KRU Prishtina kishte bërë thirrje të paguhet ky borxh, ajo nuk u mor seriozisht nga anëvisërit, bizneset e as nga institucionet që nuk kanë paguar ujin. 5 milion euro nga sektori i bizneseve të vogla të mëdha, 40 milion nga sektori i anëvisërisë, se cila shtëpi paguan për internet, për energji elektrike, por për ujësjellës janë pak sa neglizhent, mirë po rëndësinë e ujit do ta kuptojnë gjastinës së verës. Hallin e njëjtë me borxhdhënjet e ka edhe kompania rajonale ujësillësit Hidromorava, të cilës qytetarët e pjesës së Ana Moravës ja kanë borxh mbi 6.5 milion euro. Matja e performancës bëhet në komplet regionin, do të thonë është edhe fshim edhe njësitë operative. Okay. Në rast se ne do të inkasonim këto borxhe, ne do të mund të investonim shumë më shumë në burime të ujit, ndrim të gypave, rritje të kapaciteteve e tjera. Të dy kompanitë të ujësillësit paralajmëruan se mos do të ketë tolerancë. Vendimi i tyre është kyçja nga rrjeti i ujësillësit dhe dërgimit e përmbaruesi. Edhe tash inspektorët tanë janë në teren, janë duke aplikuar shkyqje edhe për borxhe, edhe për ata konsumatorët që janë të kyçur ilegalisht në sistemin e rrjetit të ujësillësit. Kështu që konsumatorët nuk janë duke u vendisuar. Çdo shkyqje është kosto të shtesë për konsumatorin, pastaj janë procedurat të cilat iniciohen te përmbarusi privat edhe deri në gjykatën. Prandaj lutim qytetarët që ti bëjnë këto pagesat fatura mos të ngarkohen me kosto të shtesë edhe të detyrohemi të shkyqim nga shërbimet e ujit. Aktualisht, liçenet prej nga furnizuar me ujë konsumatorët të këtyre dy kompanive nuk kanë pësuar rënje të mëdha të nivelit të ujit, ndërsa nuk paralajmërohet ndonjë krizë e furnizimit me ujë.